Kuvëndi i Kosovës ka votuar për themelimin e një komisioni parlamentar për të hetuar, si që thuhet, dëshimet për keqëpërdurime lidur me menajimin e situatës me pandemin e Covid-19. Për themelimin e këti komisioni, votuar 74 deputet, kurse 10 deputet abstenuan. Themelimin e këti komisioni e ka propozuar Partia Demokratike e Kosovës. Kjo parti është në opozit, deputetja pdk Eliza Hoxha, Tha se komisioni do të meret me gjithë që ka të bëj me menajimin e pandemis, nga anë e qeverisë kaluar, të u dhe hequr nga Albin Kurti. Një pjesë e deputetve të kuvëndit të Kosovës kanë në shprehur dyshimet e tyre se gjatë pandemisë kanë pasur këshpërdurimet të parasë publike. Për thëmëlimin e këti komisioni, kanë votuar edhe deputetën nga radhe televizjes vendvëndosje, parti kjo e cila dretani ka qënë në pushtetë.